Aferdita mi mbroma dhe mirë se erdhe. Mi mbrëma, mirë se ju gjeta. Është një kënaqësi të jem këtu së bashku me juve përsëri. Nuk po ju ndahet që s'po ju ndahet Aferdita. Po pra, ne edhe më herët e cekim Aferdita është vetë mund të themi një bashkëpunëtore më e mirë e Rilindjes dhe kemi po patjetër se çdo 3 muaj jemi këtu me Aferditën. Edhe si pyetje e parë nga ana ime Aferdita, si qëndrojmë unë alushi me zërin tani. Do shta na ke përcjell nga larg kështu në profesionet tona. Po, ju kam përcjellur. Me që kam ardhur unë disa herë këtu domethënë, edhe kemi bërë shumë përparime. Me njerë të kthehemi tek tema që do ta kemi, sepse pas disa minutave do të lidhemi me Prashanttin. Vetëm ti tregojmë në anglisht sepse Prashanti është duke na ndjekur atje. Ti tregojmë që për disa minuta do të lidhemi. E kemi premtuar 21:30. Është ora 21:30 tani. Mirë, po do të bisedojmë pak me Aferditën një herë. Mr. Prashantt, we're gonna call you about 10 minutes. We're gonna talk with Aferdita a little bit in Albanian, and after that and we're going to connect you directly to the Skype with our listeners and Aferdita together, and we're going to talk together. It's our pleasure. If you just wait 10 minutes and we're going to connect you. Mirë, Aferdita. Tash ka kalu një kohë shumë interesante e pandemisë, një kohë interesante ka qenë këto gati një vit e gjysmë më shumë. Sa të ndikoj për shembull ty edhe nxënësve meditimi për këtë kohë. Ne që s'kemi qenë e dim që kemi kalu, po ju që keni kalu. Unë personalisht kam kaluar mirë, me të drejtën ato që kanë bërë dhe meditimi LotusOcean, studentët që i quajmë unë studentët LotusOcean, e kanë kaluar goxha mirë, me thënë drejtën, e kanë kaluar si me thënë pak më lehtë, se fundit gjithçka është pak a shumë psikologjike, apo jo? Kështu që nëse kemi mbushur mendjen mirë vetes që gjërat shkojnë pozitivisht dhe çdo gjë do të shkojë mirë, ashtu shkon edhe në trupin ton fizik, pra shëndeti fizik, gjithçka. Pra lidhet shumë me anën psikologjike, pra anën fizike dhe anën pra shpirtërore, sepse mendja, trup dhe shpirt janë një trekëndësh i pandashëm. Pra e kanë kaluar lehtë, me thënë drejtën, edhe në Shqipëri, sidomos studentët LotusOcean mund të ketë kapur pak ftofje, diçka e tillë, dhe e kanë kaluar shumë lehtë dhe të bindur që gjithçka do shkojë mirë dhe nuk kanë bërë domethënë vaksina apo këto gjëra të tjera. Shumica. E kanë kaluar më lehtë. Qoftë fizikisht dhe nga ana psikologjike. Kur i përmende vakcinat. Mos po i përmendi më mirë. Okej. Tash se unë jam i vaksinuar me 2, me tushi me 1. A kemi bërë mirë ajo? Edhe mamimi ka bërë për shumë tani që po na ndjek, e përshëndesim mamin, edhe ai ka bërë vaksinat, por unë nuk jam, domethënë, për vaksinat sigurisht. Aferdita, por grupi juaj tani, mund të them studentë, nxënës, të gjithë që janë me LotusOcean, a kanë preferuar për shembull të bëjnë një test për të këshirat i trupa se si qëndron, sepse ky virus është aktiv, ka kap, ishte pandemi, besoj që i pandemi si beson çdo secili, sepse murtajat e ndryshme, sëmundjet e ndryshme ngjitse kanë ekzistuar, besoj edhe në shekujt e mëhershëm, domethënë tani edhe nuk është vetëm se këtë kohë shekujt e fundit, sa është e besueshme për shembull tek studentët e juaj që ky virus i tillë mund të shkaktojë një vdekje, edhe pse ishte ajo një pandemi fatale, sepse mirë të jetë në çdo kënd të botës. Edhe është diskutuar ndonjëherë që të bëhet një lloj testi i tillë, të shikohet se sa mund t'i ketë një trup i njeriut antitrupat, a kalojnë mbi 50 apo sa është ajo. Se tani po shifet edhe ajo se shumica që pas kanë kalu COVID-19 kanë zhvilluar antitrupa aq shumë, kështu që nuk pas kanë nevojë edhe të vaksinohen. Të nënë vetë riprodhimi i atyre trupit që ka bë. Pikërisht. Dhe unë domethënë ti ju e dini që unë jam e sinqert, këtu nuk themi apo jo gënjeshtra, dhe ju përgëzoj për këtë radio, të cilët dalin të vërtetat, dhe jo për gënjeshtrime. Unë domethënë personalisht jam si që të thash kundra këtyre gjërave, domethënë e shërimit, si të thuash, të trupit fizik nga ana jashtme. Sepse ilaçi më i mirë që mund prodhojë në fakt njeriu është
nga brenda, trupi vet. Në fakt, edhe fjala medi vjen nga medi, domethënë meditim. Në fakt, që do të thot mesi. Midis kemi në shqip, middle në anglisht, në çdo fjalë, pra meditim në fakt fjala që do thot mes, qendër, që do të thot që sa herë ti qëndërzon trupin tënd fizik, qëndërzon pastaj mendjen, e ke mendimet më të mira, sistemi i imunitetit rritet. Pra fillon nga brenda, mënyra më e mirë, më perfektja është kur i ke gjërat mirë nga brenda, do të manifestohet dhe për jashta. Kur nuk i ke mirë brenda, nuk do të jetë mirë as për jashtë. Për jashtë do të thënë gjërat që manifestojmë, jeta jon, gjërat që na rrethojnë, njerëzit, energjia, kupton? Kështu që unë mendoj që njeriu duhet punoj me veten. Dhe për këtë jam unë, për të drejtuar sidomos ato që do vinë tek meditimi LotusOcean dhe që kemi plot shumë studenta, i përshëndesim, janë duke na ndjekur në fakt kudo në botë. Kemi në Austri, në Francë, gjithë ku këtë ruzëllin në këtë planet keni haru, pro ju të dytë ju keni haru për shembull me përshëndet në këtë mënyrën e do të përshëndesim dhe kur të vishë domos Prashanti kur ta kemi duhet të përshëndet në atë mënyrën që jo kështu, po pak bravo, që ke lulen e lotusit, që kemi dis. Bravo. Është si logon. Përparim shumë. Aferdita, na tregoni, keni pas ju tani dhënë seancë apo keni zhvilluar takime, kështu bën edhe përmes Skype? Po. Edhe në natyrë apo edhe në lokale të brendshme, sepse ju tani keni edhe vetë grupi tuaj këtu në Norvegji, me nxënës nga Norvegjia mund të themi, jashtë asaj që i ke edhe në Shqipëri, sepse LotusOcean mund ta gjeni në forma të ndryshme tani në rrjetin social të Facebook. Absolutisht. Duke filluar prej Albania deri tek mund të themi Shtetet e Bashkuara të Amerikës atje. Kështu që na trego për pjesën tënde këtu të Norvegjisë. Për pjesën e Norvegjisë, në fakt është përhapur aq shumë. Unë, domethënë, në fakt juve jeni të parë që unë fillova këtu biles në Mars, ditën kur Covidi biles, atë 13 Mars 2020. Se ka qenë dita e Venusit, mbaj mend, ka qenë dhe premte sigurisht. Unë kam meditimin LotusOcean i bëjmë online, në Zoom, në Messenger, domethënë Messenger ke parasysh si në Facebook, siç flasim me njerëzit e shtëpisë, edhe aty e përdorim. Gjithashtu Prashanti po thot, a do të thrasi alushja? Po jo, është shumë mirë, fantastike. Ne dhe për jashta këtu në natyrë, me njerëzit, ato që studentët, domethënë që vinë, kemi faza, me thënë drejtën, kemi avancuar goxha, unë për veten time, domethënë evoluar, si më thënë, dhe tek pjesa e meditimin LotusOcean. Pra unë bëj seancat bazë për njerëzit, domethënë që janë fillim të marrin vetë çfarë është kjo meditim LotusOcean, për çfarë shërben, çfarë është mirë, si duhet mbajmë trupin, çfarë duhet hajmë ushqim, dieta e mirë, shumë gjëra, postura, çfarë është mirë themi nga goja, si të flasim nga qendra e gojës, gjë që nuk ta mëson në asnjë lloj meditimi tjetër, si të flasësh nga qendra e gojës, si të lidhesh me elementet e natyrës. Dhe kemi plot studenta që janë lidhur me natyrën në një mënyrë tjetër, pra në mënyrën e Vedave. Dhe dituria e Vedave është sigurisht dhe dituria e shqiptarëve të lashtë, të kohëve të arta. Pra, atëre kur ato kishin më shumë dituri se ç'kemi neve sot, dhe i bëni gjithashtu dhe në praktik. Domethënë, këto gjërat në praktik mund të bëjmë online, në Zoom, çdo mundësi, dhe kemi të moshave të ndryshme, në fakt nga 6 deri në 100 vjeç, kushdo ka mosha të ndryshme. Kemi dhe fëmijë, në fakt, 20, 30, 40, 79, Naimja që po na dëgjon, kemi mosha të ndryshme. Gjithë studentët janë shumë të mirë. Facebook. Aferdita, cila kohë është më e përshtatur që të jetë njëri lidhur pak me vetveten, me natyrën? Në fakt, meditimi LotusOcean mund të bëhet në çdo kohë. Kur të duash ti, kur të kesh kohë, dhe mirë është bëhet sa herë që ti je vetëdijshëm që do të mirën vetes. Pra është një lloj meditimi që nuk bëhet në asnjë vend tjetër. Unë kam bërë për vete meditime përpara se të njeh Prashantin, sa duash, yoga, pilates, plot lloj meditimesh, por asnjëherë nuk kam arritur domethënë në këtë nivel, si më thënë, sepse meditimi LotusOcean është shumë i thjeshtë, është pra dituria e avatarit,
dhe dituria në fakt që edhe shqiptarët e lashtë e dinin. Pra, për shembull qëndrëzimi i trupit, gjithë pleqt apo janë veri, rinin të qëndërzuar, domethënë stërgjyshërit tanë, si më thënë se tani është humbur. Ata shumica në kohë kanë edhe dhe këmbë kryq, më kanë lidhur këmbët dhe kanë edhe kanë pas një trup aq të drejtë sa që ne sot në këtë moshë jemi nuk kemi mundësi ta kemi atë mundësi. So kohë gjatë. Për shembull, nëse bëj në meditimin për shembull. Ti vjen tek mua, tek seancat bazë, disa herë dhe mëson si ta bësh, mund ta bësh shtëpi kur duash ti. Kur të doj kokra e qefit. Sa gjatë. Ai sa duash ti. Mirë është sa më shumë të mundesh, mund ta bësh 5 minuta, 10 minuta, pastaj të lind dëshira vet, nga që e ndjen veten mirë dhe mund të bësh meditim atëherë ti sa herë ke trupin e qëndërzuar dhe flet nga qendra e gojës, ti je duke medituar. Okej. Po mirë, unë tash. Edhe këtu punon, fal që po të ndërprer, edhe këtu që jemi këtu bashkë, mund të më meditosh. Ta shohim edhe për ata që na. Momentalisht jam të meditoj tash kur vi pyeta juve dyve, edhe kur po folni unë po meditoj. Po duhet rrit trupi drejt. Unë lësh. Po më drejt se kam karikat e nuk janë të mira. Bravo. Karikat në fakt janë për shkatrimin e shtyllës kurrizore. Ashtu pra, unë mendoja për ata duhet drunit karikat. Lesh ato që rinë qëndërzuar, a kishin karike? Nuk kanë karike. Kanë edhe në ato si mund të ulën ato këtu. Biles s'ke faj. Jo, na kena mujtë në komenet. S'ke faj, jo. Për shembull kena mujtë në këmbënet edhe atyre që jo, mund të rish edhe në karike, mund të rish kështu, qëndërzuar. Tash e bëna trupin e pini ashtat. Po. Se normal që nuk janë normal. Nuk janë duke mbështetur, ata në kohë jam tonë, kështu mendoj që vetëm se kanë filluar. Po duhet drejt, çfarë Aferdita po drejt, për shembull, më njëherë është drejt, shpatlla drejt, kur rizi koka drejt. Po do kur vjen tek meditimi LotusOcean ty në mënyrë natyrale, pastaj kur bën disa seanca të vjen ri drejt. Rutina. Edhe të bëhet rutinë. Po. Po mirë, atë dëgjojmë një pikë muzikore edhe për lidhën Prashanti se po na pret në Londër atje. Fantastike. Dhe pastaj do ta bëjnë bisedën në gjuhë angleze, Aferdita na përkthen. Edhe shqip do përkthen. Edhe shqip normal. Kështu që shumë shpejt do ta shihni Prashantin në orën tjetër atje në Skype. Ja, pra, dëgjuesdashur, për ju që jeni duke na dëgjuar dhe na shikuar në Facebook, edhe jeni drejt për drejt duke pa Prashantë TriVedin, i cili është me ne. Hello. Yes, nice to be here. Yes, nice to be thank you. Now you are many listeners and seers all around the world in our station with Aferdita and the Metush and me, and we're going to talk in English, and Aferdita are going to talk a little bit in translate in Albanian because of our new listeners who cannot in English cannot understand in English. Right. And we're going to start to say hello from Aferdita and the Metush. Hello. Yes, nice because hell is low. So she won't say that because, hello word is made of hell and low. Okay. So you say hell is low. Okay. Yes, and with us in LotusOcean with students, we say also Shiv Narayan. Mr. Prashantë, can you tell us about this couple of months, maybe one of almost 2 years? We have been sitting at home. We have this pandemic problems. Yes. Tell us a little bit about this pandemic, because this is around all over the world, the problem. And we want to hear from you something about that, to tell us about this pandemic corona. Okay. The thing is that on 3rd November 2019, I had made a prediction based on Vedic system of astrology. It's called Jyotish, and it was done in London, Theosophical Society of London. That lecture is online, and I had spoken that in the next 2-3 years, the whole face of the world will change. And the whole systems and everything will change. So what is actually happening from 2020 onwards is that change is happening. And it is happening through this particular situation. That is just part of the situation, And there are a lot of videos or interviews I've done on this particular subject, COVID. And according to the ancient system of medicine,
in the Ayurvedic system, which is called Ayurveda, there are no viruses in that system. Okay, there is no such thing as a virus in the first place. Like even common cold or flu or anything is imbalance inside your body. Okay, everything. So there is no such thing. So I have done a lot of talks on that. People can go and listen to those talks. But people should understand that this is a good time, good opportunity for everyone to actually look within, because people have been stopped, like you said, everyone had been sitting inside. So then people have a lot of time to learn, understand what is the purpose of human life, what are we doing here, what's going on, what's the situation and everything. So in a way, it's a blessing for some people, rather than a curse. Okay. So in a lot of ways, so there's a lot of things behind this and a lot of things which I can't cover quickly here. So I would suggest people to watch my videos and that. And Aferdita has put some of them in Albanian too. Yes. So yes, I can in YouTube. It's okay. Everything is in YouTube. Yeah. Yes, YouTube. I have also done a lot of in Albanian and translated also. But I can... you're so kind to answer. If you allowed me, I can explain in Albanian for Albanians also, because there are many, many, many who are following now, and we have already so many messages before we even started. So very much gratitude. Prashanti po thot që ka bërë dhe video më përpara, në 2 apo 3 nëntor ka bërë video ku ka parashikuar këtë gjë që ka ndodhur. Pra ka bërë në 2-3 nëntor 2019. Dhe ai është astrologu më i mirë në botë, kështu që ka parashikuar këtë gjë që do të vinte. Pra nuk është ndonjë surprizë, si më thënë. Dhe ai ka parashikuar që çdo gjë do të ndryshojë në botë. Dhe në fakt do të ndryshojë në botë. Dhe shumë gjëra, siç kemi parë, kanë ndryshuar dhe Prashanti na tregon që ke në shkencën e Ayurvedave, domethënë të Vedave. Pra, Ayurved ke dëgjuar apo jo, shkenca e jetës. Dituria, si ti kesh jetë një jetë më të mirë, pra jo me ilaçe, me gjëra, por nga ana ke parasysh popullore. Dhe në mënyrë që ti të kesh një balancë në trupin tënd, në mënyrë që ti të jesh gjithmonë mirë me shëndet. Prashanti ka bërë shumë video në YouTube, ndërkohë dhe unë kam plot në Shqip, mund të ndjekin Aferdita Zaja te kanali im, apo tek LotusOcean PT Speaks në YouTube, ka plot që ka parashikuar dhe ka folur shumë për këtë gjë. Edhe për vaksinat, edhe për situatën cilën është tani. Dhe në fakt Prashanti thotë që kjo është një oportunitet, një mundësi shumë e mirë në fakt. Pra nuk duhet parë si një gjë negative, duhet parë si një gjë pozitive, sepse në këtë mënyrë për shumë njerëzit që u izoluan brenda nëpër shtëpi kanë mundësi që të bëjnë atë të duhurën. Çfarë universi pret në fakt prej tyre, pra është në një fakt mënyrë në fakt është pra një curse, pra nuk është një curse, është a blessing. Domethënë është një e gjë e mirë, nuk është mallkim në fakt. Por kur nuk ke qëndërzuar trupin, nuk ke vetdije shumë të lartë, atëherë do të vuash në këtë mënyrë. Dhe pra ka shumë video të cilët njerëzit mund t'i ndjekin. Prashanti ka sqaruar shumë gjëra. Sido që të jetë, neve sot do flasim për ta sqaruar dhe për publikun për tani. Very nice. It's good we have Aferdita here, and she can talk and translate in Albanian, because it's very important for all these seers and listeners. Mr. Prashanth, we have been heard about you many times from Aferdita, of course, and she is working 24/7 now with all the students, every time question and answers and everything, and it's very good to read her books and to see her videos, because it's very interesting. And the book Pizgita Eposi, që është në yes, it's in Albanian. Eposi libri Prashanti që kemi edhe në shqip, Eposi PT.
And then, and in this book, because I have been reading, and me and Metush, we have been reading, and it's very interesting because you find yourself, you find things you do every moment, every day, and because think of you, and we learn more about ourselves and the nature, because we're living with nature, and this is very interesting to hear and to read in Albanian, and we are very proud. We have Aferdita. She has very courage and take this LotusOcean and to translate in Albanian, and we're going to learn more about this word because we didn't know. We have been learning normally, just like all over the world. You're going to tell us what you say about being close to Mother Nature. It really is something unique that not everyone on this planet is fortunate not to experience. Can you tell about that? Yes. That's why, I'll bring the pandemic thing into it to start with. I will call it a pandemic of mental fear. This pandemic is, or you can call it plandemic. It's a plandemic of mental fear. Okay, it's like a disconnection from nature and divine. So when people are so disconnected from nature and divine, then they're always afraid. What will nature do to us? Is nature doing something bad to us? Is divine? Why would you have this fear if you're connected? Okay, you don't fear your family, right? If you're in a family, you don't fear your family. You go to your family, you go to your house, you feel all at home and at ease, right? So if you have the same familiarity, family relation with nature, then you will not fear any such disease or that nature is going to harm me like that. And if you have trust in nature and divine, your body is made up by nature, made up of the 5 elements. Your body is made up of 5 elements. Same 5 elements are outside. Okay, so you will have that union and you will have less fear. And, if you have that connection. So that's what I think that even before this, people should have connection to nature, because if you don't have connection to nature, you will have problems, mental problems, psychological problems, physical problems, diseases, all kinds of things, which you don't want. Which you don't want these problems. We want to create solution for problems, and the biggest solution is connection with nature and divine. Okay, to both things. So nature is all around us, easy to connect because it's all around us. So that's the first step, which I've said. And then connecting with divine is also a process. You just start with your own body. And Aferdita is teaching that in LotusOcean meditations now. Yeah. So which is doing. So then that's what the whole thing is. So the step of connecting with nature, everybody can start doing, because sky is there, air is there, trees are there, ground is there. You can touch your feet on the ground, and start with that. Water, it's there, and the sun is there. And you have done, you have done the grounding. I've been done the grounding. I have been testing that. Yes. Very good. Yes. It's immediate effect, So and then all this mental tension, fear goes. People have so much fear now. That's why this pandemic is affecting people so much. Mental fear. Yes. Disconnection creates fear, creates all this problem. Yeah. Yes, exactly. Very good. Very good. You're so kind to answer. And now I will translate it in Albanian. Aferdita going to translate in Albanian. Yes, I'm reading. Tani ta bëjmë pak në shqip për dhe për dëgjuesit tanë shqiptar, në fakt kudo në botë që po na ndjekin. Alushi bëri pyetje Prashantit, i tha që në lidhje me si të lidhem me natyrën, domethënë dhe lidhur me situatën edhe të sotmen, apo jo, pandemisë e gjëra të tjera që quhet në fakt plan demik, pra është, si më thënë, organizuar e planifikuar në një farë mënyre. Por pse na kap neve kjo gjë? Pse njerëzit, Prashanti thotë që kjo është një pandemi, është një frikë mendore. Pra është diçka që është mendore, si më thënë, ajo që kemi në mendjen neve na prek edhe në trup. Pra, në qoftë se nuk je mirë, si më thënë, nuk e balancuar mendjen tënde, atëherë do të vi smundja edhe në trupin tënd. Dhe pastaj varet sa niveli jemi, domethënë në evolimin e shpirtit, aq mund të na kap. Sido që të jetë në lidhje me natyrën, mos lidhja e çdo njeriu, e çdo qenie, çdo njeri me natyrën dhe hynin është një nga arsyet kryesore të çdo përkeqësimi, sëmundjeje,
çdo gjë të keqe. Për shembull, nëse neve me njerëzit e familjes jemi të lidhur apo jo? Dhe ndihesh mirë. Por me natyrën dhe hynin njerëzit sot nuk janë shumë të lidhur. Pra, nuk kanë respekt, domethënë. Nuk kanë respekt, nuk janë të familiarizuar, nuk e njohin. Dhe ky është një nga problemet më kryesore, dhe në fakt që neve mësojmë nga këto gjëra, dhe mësojmë tek meditimi LotusOcean së bashku me mua, në shqip apo në anglisht edhe norvegjisht, pra si të lidhemi me natyrën dhe hynin, pra Zotin. Hynia Zoti, qendra mistike, qendra e gjithçkaje, burimi i gjithçkaje, aksi i kësaj bote, si më thënë. Sepse neve njerëzit trupi ynë është përbërë nga 5 elementet e natyrës, apo jo? Uji, ajri, ke parasysh ti, çdo gjë, kemi folur pak më përpara. Dhe në qoftë se neve nuk jemi të lidhur me elementet e natyrës, ashtu siç ishte në diturinë e Vedave përpara, atëherë ne do të kemi gjithmonë probleme, smundje, dhe vjen sigurisht nga mendja, si më thënë. Për shembull, më përpara njerëzit ishin të lidhur me natyrën. Dhe pikërisht këtë do të rikthehet tani dituria, si më thënë, e Vedave. Pra zgjidhja është që të lidhesh me natyrën dhe Zotin, janë dy. Pra, sigurisht natyra është krijuar nga Zoti, por neve sot nuk jemi të lidhur, nuk ka njerëz sot që janë të lidhur me natyrën, përveç studentëve të LotusOcean ose dishepujt e Prashantit, që domethënë Prashanti është shumë i lidhur me natyrën, ke parasysh ylberi që del për herë, pra duhet një lidhje me natyrën tamam. Pra është një për shembull tokëzimi, lidhja me natyrën, pra tokëzimi, grounding, ke parasysh që duhet prekësh tokën për ditë 5 minuta, 10 minuta, duhet prekësh pra zbathur, si më thënë, bën shumë mirë dhe duhet rregullojmë, është diçka që kalohet. Për shembull studentat LotusOcean kanë kaluar shumë kollaj këtë pjesë të pandemisë, sinqerisht. Po mirë, qëre na po mësoj ma shumë edhe po sigurohem, dhe me thonë ma shumë për kontaktin me natyrën, dhe me thonë qajo që se në fund natyrë vorosim edhe aty mecim. Kur kryo, dhe me thonë jeta. Yes. Alush is saying that also when we live here and also when we die, our body goes in earth. So we are part of nature. Back in the nature. We are part of nature. When we die, we're going back to the nature. But also when we live, we should connect. Yes. We should connect also with nature. Yes. This human body is finally made of 5 elements, and it will go back to the 5 elements. Yes. It is made up of those 5 elements, and it will go back to the 5 elements. And your spirit will move. Yeah, of course. So spirit will move, but this body will go back. And while you have this body, you have to connect with nature, and because this body and that connection has to be there. Otherwise, and spirit also is made up of other kind of nature. But again, those same elements are at a subtle level in those bodies. So again, the connection keeps on going. So you have to start with this body first, and then you take it further. Okay. Yes. Prashanti thot që trupi njeriut, trupi fizik përbëhet nga 5 elementet e natyrës dhe pra, siç po I thoshte Alushi që dhe kur domethënë njeriu largohet nga kjo botë, si më thënë trupi është në tokë, në tokë, kthehet përsëri. Prashanti thotë që edhe ndërsa je gjallë duhet lidhem me tokën, pra nuk kem nevojë të presim. Pra sepse trupi ynë fizik përbëhet edhe nga, në fakt toka është një nga elementet primar në trupin e njeriut. Kurse shpirti, tha Prashanti, shpirti apo fryma në gjuhën e fes, shpirti në gjuhën popullore, shpirti kur largohet nga trupi, si më thënë, pra, në fakt merr një trup tjetër, por duhet të tregojmë që kur jemi gjallë duhet lidhemi me elementet e natyrës, me të gjitha elementet e natyrës, sidomos me tokën. Super. We have a lot of questions and Lotus hearts, everything who is following you now and who is seeing you now and in our radio. Can you tell me about maybe 2,000 years, 3,000 years, people was more connected with nature and that's what they are doing today? Is that true? Yes. The thing what has happened is earlier the basic principles, human principles all over the earth, not in any country, all over the earth was same. So it was like one basic understanding of the laws of nature in all of humanity. And after that the religions came. These religions have turned everything.
So that's what has caused the disconnect first, because people started staying in a mental world. Because religions have to do with belief. You have to believe in this. Nature, you don't have to believe. It is there. Okay. Just use it. There's no need to believe anything. Everything is right there. Yeah. So that was called like Sanskrit, which is considered the oldest language now. Very old language. And that Sanskrit time, and this was called Vedic Sanatan Dharma. No, not religion. Dharma. It is like laws, universe laws, nature's laws. Nature has its laws. Nature functions as per its laws, which are not man-made laws. Okay. Yes. And it is not religions. Okay. So since the religions have come, that's where all the confusion has started, and that's where the disconnection has. Yes, exactly. Yeah. Very nice. I always. I have to translate before I. Yes. Yes, I just want to say something because I always think about how it's possible that the animal lives in nature, with nature, and everything is going okay. They are burning, they are living his life, and they are dying in the nature, not in the house, not in the building, not with cars, not with help of medicine. They are living life. How it's possible? Our human being, we need something. We need I don't know, the cars. We need big buildings, everything to live. But we also die like animals. I have to How it's possible? Yes. Before. Yes. Can I translate? Let her translate. I will answer about that. Për shembull, Alushi I pyeti, I tha, domethënë e bëri një pyetje pse a ishin njerëzit para 2000 viteve, 3 vite më të lidhur me natyrën apo jo? E bëri pyetje. Dhe përgjigjja e Prashantit është Master P është që pra mjeshtri I Vedave, pra Prashanт TriVedi ju përgjigj që më përpara në fakt njerëzit ishin shumë të lidhur me natyrën, sepse njihnin ligjet e universit ose ligjet e multiversit që I quhen ai. Pra ka disa gjëra bazë të cilat quhen ligjet e multiversit. Dhe më përpara pra njerëzit ishin shumë të lidhur me natyrën dhe nuk kishte fe. Fet erdhën pastaj, erdhi hinduizmi, erdhi muslimanizmi, krishterizmi pastaj, por ishte dituria e Vedave në fillim, përpara. Dhe pra njerëzit u larguan nga natyra dhe filluan të thonin që beso në këtë, kjo është beso, pra çdo gjë nga mendja. Believe. Kështu që kurse natyra nuk ke çfarë besë, natyra është aty. E prek, e ndjen, është një fakt, është një gjë e vërtetë që është tërkohën aty, ndërsa për shembull në sanskritisht, pra sanskritisht është shumë e vjetër, sigurisht që është e lidhur me shqipen, ju e dini. Është temë tjetër kjo, por quhet Vedic, domethënë dharma, pra dharm ose quhen pra ligjet hynore, ligjet e multiversit, të cilat nuk janë njerëzore, janë hynore. Dhe një nga ligjet hynore është si të mëson pra të lidhesh me natyrën po tamam. Kupton? Dhe pastaj pra përpara se të vinin fet në këtë mënyrë ishte dhe kjo do rikthehet tani. Në fakt dhe dituria e Prashantit, avatarit, është që të kthehet pra rikthimi I ligjeve hynore, si më thënë. Tani Alushi ka bërë një pyetje Prashantit dhe I thot që si ka mundësi që kafshët janë të lidhur me natyrën, janë për herë nuk kanë nevojë për ilaçe, po të smuren apo jo? Janë aty, kalojnë gjithë jetën, të lumtur, besoj. Pra janë për herë në natyrë, për jashtë, ndërsa ne njerëzit kemi nevojë për makinë, për gjëra shumë për të jetuar. Si ka mundësi që kafshët pra ose pse ata mbijetojnë? Yes, so animals they survive, they like are in the nature, they are like having a nice time, they don't have mental problems like we humans. They live his life. The animals they are living. Yes. Yes, they don't need help or medicine or something. They are just living the life. I would like to add something here from what you said. It was very because from the Vedic perspective, the ancient knowledge, the thing is that human being is a separate creation. We are not created the same as animals. We have not come out of monkeys. We have not evolved out of animals. Okay. Yes. Human beings are a separate creation. And when they were made, they were given more free will. Like we have much more free will than animals. Okay, animals don't have. They have to follow the nature's laws exactly. Yeah. Mm-hmm. Okay, they have no choice in the matter. Great point. But we have choice. Yes. We can go as per it or we
can choose to do some other things. We have been given more intelligence, more free will. And on top of that, some weakness. We are not as strong as animals. If we are in the cold outside, we don't have the fur to keep us warm like a polar bear. Yeah. Okay. Like polar bear has its fur, and which keeps it warm. Dogs even have. Which keeps them warm and things like that. So we don't have that, but we have intelligence. We can make clothes and put the skin and survive. Okay. But so first, people have to understand from the Vedic point of view, man is not a product of evolution out of monkeys. Monkeys are still monkeys, and they will be monkeys. Okay, so the Vedic thing does not go by the Darwinian theory of evolution, and we human beings are a separate creation of the Creator. And they have been made differently, and they're for a different purpose, so that they can understand things and go beyond this realm even. There are many planes of existence on this multiverse, and we can graduate from the earth plane to other planes. So we have a different destiny than normal animals. So, but we still can't disrespect nature and natural laws. That is not what human beings are made for. The animals cannot go to in the upper planes, or the animals, what like their spirit or anima, they will stand here after they die or something, or on earth, or like that's what when animals die, they will get another animal body, and stuff like that. And if they have been that thing afterwards, they might get a human body as well. Wow. It's a spirit. Inside animal also there is a spirit. So body is a covering. Now the same spirit can evolve to a point, it can get a human body. Wow. That's amazing. So that is a lot of humans you see around may be animals in the past. Yes. So that's why some characteristics, some people would like to be in the water more. And the cats, if they're coming from aquatic birth. Exactly. So many, they want to be only with cats, they are only with dog, or you never know. Very nice. So kind of you to verify this. It's amazing. It's amazing. I can give to translate just a bit. We're në Shqip, pra ishte dituria e të lashtëve, sepse qenjet njerëzore, pra Alushi bëri pra në lidhje me kafshët. Si ka mundësi që kafshët të rinë, domethënë jetojnë natyrë, jetojnë gjithkohës, nuk kanë nevojë për makinë, nuk kanë nevojë për ilaçe apo vaksinë. Kafshët pra kanë në mënyrë natyrale, ato jetojnë jetën e tjerë, Dhe Prashanti thotë që njerëzit kur u krijuan, pra qenjet njerëzore, u krijuan veç, nuk u krijuan njëkohësisht me kafshët. Edhe kafshët kanë shpirt. Anima në italisht e di dhe thot kafsh, anima, animale. Vjen në italisht për shembull. Pra, nëse kafshët janë pra të ndarë nga njeriu dhe njeriu nuk vjen nga majmuni. Siç kanë mësuar teoria Darwinit, ke parasysh, të cilët thonë njerëzit vinë nga majmuni etj, pra që është shumë gabim sigurisht, sepse Zoti ka krijuar njeriu me trupin dhe i ka dhënë atë që është shumë e veçantë që kafshët nuk e kanë. I ka dhënë inteligjencë, pra ka dhënë vullnet të lirë, quhet në gjuhën e meditimit apo etj. Pra vullnet i lirë në mënyrë që ne mund të kemi të bëjmë çfarë duam, ne mund të flasim, mund të mendojmë, mund të kryejmë fjali, apo jo inteligjenca, nuk e kanë kafshët. Dhe mund të jemi inovativ, krijojmë diçka, ke artikullon fjalët, ke parasysh nuk je njësoj si me kafshët. Pra nuk është dituria e Vedave nuk e ka, si më thënë Darwinit, pra është kundra komplet. Darwini këto gjërat, pra është shkenca që erdhi më vonë, pra që nuk është e saktë. Dhe njerëzit i bëra një pyetje Prashanti për kafshët, që ku shkojnë kafshët, a shkojnë sipër, domethënë në planet më të larta parajs apo ku diun, kurse Prashanti thotë që njerëzit, në dallim ndryshe nga kafshët, ne njerëzit kemi mundësi që të ecim, pra të hypim në planet më të larta të ekzistencës, domethënë shpirti jon të evolojë. Njeriu ka mundësi që të arrisë këto gjëra. Dhe kjo është dituria e Vedave, që ne mësojmë dhe tek meditimi LotusOcean. Pra si të bësh më mirë kur je gjallë, kuptohet, dhe edhe pas kur largohesh, si më thënë, shpirti yt vazhdon ekzistencën, ndërsa kafshët, e bëra unë pyetje Prashantit, a kanë mundësi që kafshët të
ku do shkojnë shpirti, mund të shkojnë para, sa ku di unë, mund të evoloj shpirti i tyre i kafshëve. Dhe Prashanti thot, mjeshtri i Vedave, Prashantë TriVedi, na thot që kafshët në fakt, përderisa kanë shpirt, ato nuk mund të rriten, mund edhe të rriten, kurse njeriu ka më shumë mundësi për të rritur sigurisht se sa kafshët. Pra edhe shpirti që kanë kafshët është kafsha, domethënë siç e shohim ne është thjesht trup, apo jo. Edhe në njeriu brenda kemi shpirt, kemi edhe këtë trupin për jashtë, kupton? Pra edhe kafshët mund të evolojnë dhe evolimi i tyre është për shkak që mund të bëhen në jetën tjetër, nëse kanë respektuar ligjet hyjnore, mund të bëhet dhe njeri. Për shkak ka njerëz që kanë qef shumë trin me kuajt apo me kafshë të tjera, sigurisht që janë ndihen mirë, por sa që kanë pak ke parasysh mund të ketë qenë kafshë më përpara. Edhe një pjesë kur e tha për shembull se kafshët duhet ta përcjellin ligjin e natyrës. Po, bravo. Kurse ne mund ta marrim një shtëpi edhe të rrim aty. Për shembull, edhe nuk kena nevojë me përcjell ujë ku shkon ose fryma ku shkon ose zjarmi. Për shembull, kafsha duhet me përcjell ligjin e natyrës. Bravo. Për shkak se është me natyrën lidh këtë kohën edhe duhet me përcjell. Kurse ne nuk e përcellim. Ne nuk e përcellim. Prandaj neve njerëzit mund të bijmë më poshtë. Mund të kesh pra shpirti edhe pas i kalon këtu kur nuk respekton ligjet hyjnore, mund të ulesh, domethënë mund nuk bësh. We are just talking about you have been heard maybe in the news. We are talking about animals again, where is why they are following the nature. They must follow the nature. We don't do it, human beings. Yeah, but we have free will, like you said. Yeah. So animals, they don't have the free will. So it's example like in China. These last days, the family of elephants with 15 elephants, they have been lost the reservoir place, and they are going now through the one city with 7 million people, and they are helping them, human natures people in China. They are helping them to go through that town and to go back to the nature. It's the first time in history it's happening, this one, and they must following the nature, of course. Yes. And funny thing about this is that the first human's name was Manu in Sanskrit, Manu. Yeah. And now, like if you see the word man, woman, human is the same name. It's not changed. Yeah. You know, it is the same name from long time ago. Manu to man, woman, human, everything is same. And humans have more free will, and more free will creates a concept of karma, which is called karma in the West. You know, so you do action and you get some reaction. So more free will you have, the more actions you do, the more you have this responsibility. Yeah. As a human, you have more responsibility. Yeah, of course. Yes, so that's where the concept of karma comes into play. And I talk about that in the book a lot. What is karma to do and not to do. Absolutely. And I have also done also one show here only for karma, because karma, it means also action in Albanian too. So it's very easy to understand for Albanians. Also, krymje, karm, me karm, do me thënë karma, pra tregon veprim. So, Prashanti po të na tregon që në fakt njeriu i parë, sipas diturisë së Veda, pra që është mbi fetë, mbi shkencën, mbi gjithçka që ishte e para, pra dituria hyjnore, e cila nuk dyshon kurrë, thotë që njeriu i parë që u krijua kishte emrin Manu. Sipas diturisë së Vedave, dhe sot njerëzit quhen man, apo jo, man, ke parasysh ti? Woman, man, man. So edhe kanë marrë pra nga Manu, pra nga njeriu i parë që u krijua, sepse dituria e Vedave është shumë e lashtë dhe nuk është nëpër libra, si më thënë, prandaj ne po na revelon Prashantë TriVedi. Pra njeriu, në dallim me kafshën, njeriu mund të kryejë një veprim që do thotë karma. Dhe në këtë mënyrë, pra e përdor vullnetin e vet lirë, sot bën një gjë, nesër bën një gjë apo jo, veprimet që bën, sa herë që bën veprim krijon një karmë. Pra karma, quhet në diturinë atyre. Bon mirë, gjej mirë. Po, kjo është për shembull. Kjo është na që thonë për shembull. Por që të bësh mirë, nuk duhet dish diturinë e ligjeve të multiversit.
Kjo është sekreti më i madh. Se ne kemi më shumë përgjegjësi. Po. Dhe fjala përgjegjësi, për shembull, Prashanti tregon tek libri këtu, responsibility, the ability to respond to higher and divine. Pra përgjegjësia është ajo që ti ke ai si përgjigjesh natyrës, hyjnis në mënyrë siç duhet. You're so kind to answer. Aferdita is doing this in another side, but you don't see her. You're gonna see this later Yes. when we publish I it can see her in the TV YouTube. behind. Yes. I can see her in the TV. Yeah, behind. the TV. Oh yeah, you see TV. Okay, good. that is why Very we are smart. intelligence. Now we're using the intelligence. Good, very nice. Prashanth, we have seen you pictures in YouTube and in your Facebook or in your website. You have many pictures with rainbow and the Yes. guitar. Yes. Can you tell about a little bit the connection with Yes. guitar and rainbow? Like a rainbow was always it happens in the atmosphere, in the air, wherever the air becomes, like more divine, where things in scientific language become more fractal. Where air gets more fractal, a rainbow happens. Now, it's a feeling, like when anyone sees a rainbow, anyone feels good, every person sees a rainbow, immediately they'll feel good. Even if they're feeling sad before, Yes. once they see a rainbow, they'll feel good, right? It changes your mood. Okay, if you see a rainbow, you feel good. Why? Because it is a sign of divine on earth. Great answering. Rainbow is a sign of divine on earth. Okay, so a lot of times whenever I found that whenever I was playing music or whenever I'm that thing, rainbows happen many times around me, like hundreds of times, thousands of times. So some of them people have documented, pictures were taken. So a lot of them, they were not taken. You can't always take a picture. And there was a time before there was no mobiles and, you can take a picture quickly. That has also started in the last 10 years only. You can take a picture. Earlier, nobody was going around with, So, and now it was good to document so that people can be shown that this happens, that this is happening. You play music and when the feeling gets to a certain nice level, then the rainbow also appears, because so as inside, so outside. So human energy and emotion and coherence can affect nature and vice versa. So it's an interaction. It's a feedback, like a biofeedback, like a feedback loop. So my mother says if you talk with flowers at home, they're going to be very beautiful and big. Yes. But if you just give them the water and you pass away, just like by the way, and you just not say nothing to the flowers, of course you're going to not have the good flowers. Yes. Yeah. So you have to appreciate. Yeah. You have to give and take. Appreciate. Yeah, Yes. appreciate. Yeah. Yeah. So Kind you are to answer. It's amazing. Alushi po I bën pyetje mjeshtrit, në të cilën I pyeti pra shohim shumë foto të Prashantit me gitarë dhe me ylber. Shumë apo jo, pse ç'lidhje ka apo jo? Dhe Prashanti është përgjigjur që ylberet ndodhen zakonisht kur në atmosferë, në gjuhën shkencore quhet kur ajri bëhet fraktal, por në gjuhën popullore, si më thënë, është sepse ne në fakt duhet lidhem me natyrën. Pra jemi, si më thënë, të lidhur në një farë mënyre, duhet të lidhem me natyrën, sepse natyra është më shumë hyjnore. Dhe për shembull Prashanti sa herë deli shumë ylbera, plot. Edhe përpara se të dilin fotografitë apo shumë fotot, kamerat apo jo, edhe më përpara Prashanti ka pas shumë gjithë jetën e tij në fakt. Ylber apo jo, pse? Sepse natyra njeh e dallon kur është një qenie lart, e vërtet, natyra e përgjigjet. Ose kur ti bën gjën e dur dhe kur I respekton ligjet e universit, natyra, pra ti ke parë edhe tek meditimi LotusOcean, ndoshta edhe plot studentët kanë gjithashtu edhe ato vetë lidhje me natyrën. Pra ylbera etj. Pra sigurisht kur del ylberi do të thotë që është shenjë e Zotit. Në kuptimin që është diçka e mirë. Është në një farë mënyrë që Zoti apo hyjnia ka bërë diçka për njerëzit edhe kur nuk e meritojnë. Në aspektin një nga
përkthimet, si më thënë. Prashanti ka luajtur shumë kohë, për shembull në një ditë dolën 7 ylbera ndërkohë që ai luan. Pra mund të bën ndjenja që neve kemi në ndjenjat e njeriut nga brenda lidhen me natyrën përjashta. Pra se si ndihemi neve nga brenda ka shumë të bëjë edhe se si natyra shfaqet nga përjashta. Pra ashtu siç je brenda do të jesh edhe përjashtë. Sepse njerëzit ashtu siç ndihesh pra natyra ty të jep një biofeedback, domethënë të kthen sigurisht atë që ti ke nga brenda, në fakt. Është manifestimi i asaj që ti ke nga brenda. Prandaj kur lidhesh me natyrën do të thotë që ti je duke rritur në një farë mënyrë, duke evoluar. Dhe Alushi tha që mami jot apo jo ti e the vet? Mami jam po. Mami jot në kur lulet apo jo? Ajo thotë është mirë luleve me ju fol. Jo vetëm me ju jit, për shembull, lulet, po me ju fol sa e bukur je, me prek kadale, me jep ndjenja lulës, edhe ajo është një e natyrës që rritet. Edhe ka don për shembull pas një ladhëti, don diçka, ato lulet pastaj dalin më mirë. Bravo. Edhe rritet botën, ngjyrat e bukura e këtë. Po nëse vetëm me ujit edhe shkon, domethënë mos prit pe asoj lulës ose asoj pemës që e të mirë ose del diçka ndaj fryta ndaj. Nuk punojnë për shemb. Por ato ullit janë me mia vjet edhe dalin ato këtë kohën edhe prodhojnë ulli. Po. Okay, we are just translating and in English, but it's okay for you. Yes. I hope so. I have the question in your theory. Not many want to work, and 99% of all activities and jobs on this planet are considered unnecessary. Yes. This is a question from a Norwegian guy, by the way. And we to some it many sound fantastic not to work, but what do you believe will happen if everyone suddenly stopped working? Okay. Now, you are seeing that this question is being answered by this pandemic, isn't it? Like most people have stopped doing their jobs for a year or year and a half, and not much change has happened. What is changing? Nothing much is changing, actually. So it shows you that most of those works were not really necessary. Majority of things which were happening are not really actually necessary. They're just happening just to keep people busy. There's an agenda to keep people busy. Now, busy in a way so that they cannot ask any real question. They cannot ask what is human life for, what are we to do here, what action to do here, what is the purpose of human life. There's an agenda for people not to ask these kind of questions. Okay, so for that you keep them busy. So you give them jobs and you give them this treadmill. Responsibility. Running on, like a monkey running on a treadmill, for no rhyme or reason. And before you know it, you are old and you die and you don't know, you get a pension or whatever. And, it is not the way human beings were supposed to live on Earth. So it's a system which is in place on Earth now to make human beings forget about their purpose of existence even, and where we are, what is this plane, what is Earth, where is this in location to anything, all that knowledge, and that has been hidden by this another religion called science, which I call another religion. Like science is also a religion, it is, and you have to believe in things in science, you have to believe sun is that many millions, you have to miles away, you have to believe sun has got temperature through hydrogen fusion. You have to believe. You have not seen, nobody has gone to check it out, what is happening inside the sun, but you have to just believe, what is being told. So there's a lot of nonsense which this theory of evolution. There's so many theories, theory of gravitation, theory of evolution, theory, not reality. No. They don't say this is the reality of this. They say this is theory. Theory means it can be right or it can be wrong. It's just a theory. Yes. So it's not fact. No. They can't say this is fact of this. This is a fact. So science doesn't deal with facts, and a lot of people do not even know that technology like your mic or electricity or this laptop is nothing to do with science. Technology and science are two different things. Yeah. Technology is a practical thing which works. Like your laptop has to work, your mic has to work.
but science does not have to work. Yes. Science is a completely illusory thing, like imaginary thing, like mathematics. You have this imaginary number I in under root of -1. Yes. No one knows what under root of -1 is, but you have to use it in equations. You have to apply it. It's for no use, So we have been under this cloud of this fake religion again, called science, and so which has caused a lot of confusion. And all these jobs are there to keep people busy so that they don't answer the real questions and ask for the real questions and then get the answers, then apply them, because you need time to apply as well into your life. So yes. Mjeshtri na tregon që Alushi bërë një pyetje për punën, apo jo? Në fakt, është dikush nga Norvegjia që i bëri këtë pyetje, pra një norvegjes, dhe pse duhet punojnë njerëzit? Pse punojnë? Për shembull, në mënyrë që dhe i pyeti Alushi në qoftë se nuk do punonin njerëzit, me çfarë do merreshin ose si do shkonin në punë, apo asgjë apo jo? Prashanti ka treguar, na thotë që për shembull tani në kohën e pandemisë njerëzit u bllokuan, domethënë nuk shkuan në punë, si më thënë denjën në shtëpi ose ke parasysh, ja një shembull, apo jo? Dhe në këtë mënyrë njerëzit kishin më mundësi për të mësuar, për të filluar bërë pyetje, si më thënë, pse jam unë këtu, çfarë qëllimi jetës, çfarë duhet bëj tamam, apo jo? Tamam. Në kuptimin e plot fjalës, thellë brenda teje, apo jo? Ndonjëherë që bën sa pyetje vetes. Prashanti thotë që në mënyrë që ne njerëzit na janë dhënë punët, sipas tij, në mënyrë që punët profesionale që neve kemi ose punët, ke parasysh lloj punësh që na japin, domethënë, nga shteti apo nga sistemi apo ku e diun, janë bërë që njeriu të jetë i zënë sa më shumë, mos ketë kohë për veten. Të japin obligime që ti mos më pas kohë për veten. Mos pa kohë për veten. Edhe ti vazhdon ikën koha, bësh plak, ke pak pension, des pastaj. Çfarë u bë, pra se prap do lindësh për, domethënë, Prashanti thotë që ka një qëllim një njeriu, nuk duhet merret në fakt. Dhe kjo gjëra që kanë ndodhur e pandemisë, këto gjëra, një nga arsyet, fakt është që njeriu të kthehet tek vetvetja. Dhe prandaj dhe meditimi LotusOcean përhapet shumë. Pra duhet kesh njeriu duhet përqendrohet tek vetja, duhet punoj me veten, si më thën, përndryshe do të ketë akoma më pasoja, si më thën, më të këqija. Në këtë mënyrë ti ke mundësi të përgjigjesh edhe dhrat parë të bësh pyetje një që të arrish përgjigjen, po duhet kohë edhe për këtë gjë apo jo. Kurse kur je zënë me punë tërkohë nuk ke të marrin siç të ti përgjegjësitë. Në fakt njeriu, Prashanti thotë që njeriu nuk është bërë për të bërë këto gjëra. Nuk është bërë për të punuar gjithë jetës si qenë në herë. Është në fakt për të kujdesur për veten, për trupin, sidomos. Dhe pra ka gjëra që njerëzit nuk i bëjnë, prandaj në këtë tokë tani po bëjnë shumë gjëra të tjera në mënyrë që njeriu të rikthehet vetes, si më thën, që të merret me veten, me trupin, sidomos me fizik. Dhe shkenca që është tanishme nuk i mëson njeriu tamam. Shkenca është si një lloj feje. Shkenca është vetëm diçka që edhe teknologjia që kemi neve tani nuk është se na i ka dhënë shkenca. Do të thënë ka shumë gjëra që njerëzve nuk i tregojnë. Teknologjia është ishte tjetër, shkenca ishte tjetër. Po, pikërisht. Dhe për shembull teoria e evolucionit nuk është e vërtetë. Domethënë njeriu duhet di teoria e evolucionit, gravitetit nuk janë sakta. Kupton? Pra nuk është realitet, duhet një gjë që është fakt, që është realitet. Më kupton? Dhe pra teknologjia dhe neve që përdorim sot, diturinë e vetave për shembull, ato njerëzit e kishin kështu si buke djath. Ishin shumë të përparuar njerëzit, domethënë kohë të ardha, po flasim. Edhe atëherë komunikojshin. Më shumë teknologji, sot është shumë pak. A më kupton? Pra jemi në një nivel, nuk jemi të lartë, ka më shumë më lart. Jemi më dembel. Jemi më të manipuluar, më të mashtruar. Po më dembel nuk. Sistemi i cili ndodhemi është i manipulon njerëzit, pra që ti harxhohet koha që jetojnë në mënyrë që mos të bëjnë gjë në dur, sepse nëse njeriu bën gjë në dur, atëherë njeriu merr fuqi. Dhe përmirësohet. Shëndeti fizik, mendor, gjithçka, fati, kënaqësitë, më kupton? Dhe pra në mënyrë edhe Prashanti thotë që dhe shkenca dhe fet pra janë
u lindën pastaj, në mënyrë njeriu pra duhet besojnë. Ndërkohë që njeriu për shumë natyra është aty një fakt, një realitet, mund ta prekësh etj, të cilët i mësojmë ne këtu. You're so kind to answer. It's very kind to answer. Yes, another thing I would like to add quickly, that is like the education system we have in this which teaches science is to create fools, educated fools, because finally if a person learns science all their life, and up to, whatever they call bachelors and then masters, after the age of, they'll be 25 years old by the time they do all of this, and they will not know anything. They won't know anything about the laws of the multiverse or the laws of the universe. They won't know how to deal with another human being. They won't have learned anything. They won't know how to deal with nature. They would know nothing basically, and they won't know how to make any technology either. A science student cannot make a mobile phone or a TV or a laptop, nothing. They cannot do anything. They can't. They are completely foolish in all ways. So you have wasted 25 years of your life studying something which gives you no result. In the end, you have not learned anything, so that's called wasting time. So, and why are they wasting a being's time here? There has to be some agenda. Why people's time is being wasted? Why is all these universities and all of these colleges and all these schools there with the teachers and so much? Most of this world is that, people educating their children in these places, their kids in these places. So, and why is that happening in the first place? So that is for wasting time, distraction, and zero knowledge, zero result at the end, to create a fool. So that's what's coming out now. At least in this, all these schools are stopping right now, and universities are stopping, and colleges. But it's okay. There's no problem. It's exactly. It's not. What a great point. Yeah. Yes. Very nice. You're very kind to answer. Prashanti na thotë që edukimi donte të shtonte diçka që edukimi sotëm thotë është krijuar në mënyrë që ti mos marrësh vesh kur të vërtetën, mos dish diturinë e vërtetë. Ti mund të marrësh bachelor, mund të merresh grad, doktor apo doktoratura, master, gjëra që bëjnë shkollë, por në fundit ti nuk do të jesh i aftë përgjigjesh as pyetjes përse jetoj unë, domethënë qëllimit apo diturisë vërtet. Pra se si ti të sillesh me njerëz të tjerë, me ke lloj nivelit njerëz, apo nuk di si të sillesh me njerëzit, nuk di atë që është tamam për të ditur, ti nuk di si të sillesh me natyrën, nuk di si çfarë të thuash, domethënë gjërat e dura. Pra shkenca e sotme nuk është aq e përparuar. Në fakt, pra në thot, për shembull një iPhone ose një celular nuk i bën dot shkenca që jemi neve tani. Pra ka një dituri përse nuk është shkenca, si më thënë që shkenca që t'jep diturinë e plotë, domethënë atë të vërtetën, që mund të shpëtojë shpirtin tënd, që mund të bëjë të jesh akoma më mirë, apo jo? Në këtë mënyrë, Prashanti thotë që dituria që neve mësojnë nëpër shkolla është në një farë mënyre që ti të harxhosh kohën. Sigurisht ne mësojmë gjërat edhe në shkollë, por atë të vërtetën që tamam ty të duhet, nuk të mëson shkolla. Dhe është gjë e vërtetë, apo jo, neve kemi përvojë. Unë kam bërë master plot me nota shumë të mira etj, por gjërat që kam mësuar më vonë, për shembull dhe dituria që mësohet tek Petra as që afrohet në shkolla, për shembull. Pra në shkollat nuk mëson atë të vërtetën. Edhe për shembull tani në kohën e koronës, apo jo, tani shkollat janë mbyllur dhe gjërat funksionojnë. Pra ka një arsye edhe pse gjërat po ndodhen në një mënyrë të tillë. Pra është si një test në mënyrë që mund t'i verë si po i bën, domethënë, dhe pra zero dituri nuk e dituri të pastër në fakt në shkollat e sotme. Prandaj si më thën po gjikohen nga universi në një farë mënyre, dhe njerëzit janë brenda, nuk shkojnë as shkolla ose gjërat, pra nuk bëhet siç ishte më përpara. Ka ndryshuar gjërat. Pra agenda thot Prashanti në mënyrë agenda, pra qëllimi i nëpër shkolla nëpër tjera, pra është
që mos mësosh diturinë e vërtet. What a great revelations. I mean, this is amazing words. Very kind of you. If we can imagine, I like the song from John Lennon, Imagine. It's very good. He tell us about these 4 minutes to imagine. How can we live together in peace and everything? And I can imagine how can we live if something happens and we lose the electricity. Yes. And when it's dark, you don't have the opportunity to have electricity. Yes. And we have been living without electricity For a long time. And now we're living with electricity, but we don't know how we're living. We cannot live without internet 1 second. Yes. So if people have to live together, if that kind of thing has to happen, and people have to be peaceful everywhere, everyone with each other, then everyone has to be doing the right thing. If everyone is evolving, they will be busy with their own evolution, and they will have no time to fight anyone else. Okay. So that is the only way this can happen. But the funny thing is, like, people like John Lennon, he himself is eating meat, and and then he thinks that peace will happen while you do that. That's not possible. You have to take responsibility for your own actions before peace can happen. So if everyone is in the world starts educating themselves, and they start taking care of themselves, start connecting with nature, start evolving themselves, then it will be automatically peaceful. I mean, you don't need a peace treaty or a peace. You don't have to imagine. You have to. It'll be reality. So that was the ancient. That's why the ancient laws of the multiverse, divine laws and natural laws, you follow, then peace is guaranteed. You don't have to sing about it. You actually have it. So it's more important to have it than sing about it. Of course. Alushi pra e pyeti për shumë tek John Lennoni kënga Imagine, pra imagjino. Për shumë nëse neve mund do humnim elektricitetin apo dritat apo ke parasysh rrymën, çfarë do ndodhte, do të ishte errësirë, ti nuk shef gjë apo jo? Po, jetojmë. Si jetoni dhe më përpara në kohën e mesjetës apo ke parasysh përpara se të lindte elektriciteti. Dhe mjeshtri Prashantë TriVedi i përgjigjet që njerëzit pra kanë jetuar sigurisht ashtu më përpara, në kohë të errta në fakt, por nëse njerëzit do të kishin kohë, do ta argjonin kohën e tyre të shenjtë, se koha e lirë është e shenjtë apo jo, do të argjonin kohën për të marrë për veten, për të evoluar në shpirt, duke përdorur trupin fizik që kanë, nuk do të kishin shumë kohë për të imagjinuar. Pra, në mënyrë që ti të përjetosh atë që është në të vërtetë. Pra, jo nga mendja, por trupi. Pra, atë që është realitet, do të merrnin më tepër përgjegjësi për veprimet që bëjmë, do të dinin për shumë për ligjet e karmave, apo jo për përgjegjësia, nuk do kishin kohë për të imagjinuar, dhe kur ti arrin që të harmonizohesh me ligjet e multiversit, pra hynore, ligjet hynore, të cilët ne nuk i dim. Ne i kam mësuar, pra avatare, si më thënë, ligjet hynore nuk dihen. Dhe kur ti arrin që të respektosh ligjet hynore, të veprosh sipas tyre, paqja që John Lennoni ëndërronte, kur ti respekton ligjet hynore, paqja është e garantuar, është një gjë e sigurt. Për shembull, John Lennon nuk arriti dot paqe, si më thënë, me jetën e tij, sepse hante shumë mish. Jo arsye në mishit, po kishte një jetë, domethënë, jo shumë të shëndetshme, për ligjet hynore njerëz kishte haberin fare. Ke parasysh gjëra jeta. Nuk kishte jetë lira, sepse ishte i preokupuar me njerëz tjerë. S'kishte kohë, bravo, s'kishte kohë për veten ai, sepse John Lennon didn't have time even to think about the purpose of life. He was so busy, So he was surrounded with other people and they don't let him alone. 1 second to think about purpose of life or finding out the multiversal laws. Forget about that. Yes. So kind. But once you start your practice, you are busy in your practice, and then your focus is not on fighting with other people, or you don't feel the need to, and you get evolved to the point where you are interested in your evolution.
So that's why I've used the word evolve, EVOLLOVE, which is real love. LOVE is the short, and if you take it EVOLLOVE, you get evolve. So if you are evolving, you're going higher, then why do you need to fight anybody? There's no need. So that's the only way to peace, actually, around the earth. Great. Prashanti pra po tregonte që nëse ti je më interesuar për evolimin tënd shpirtëror, duke përdorur pra trupin fizik që kemi, atëherë ti do rritesh dhe nuk ke më kohë as për të imagjinuar, as për të luftuar, as për grindje me njerëzit e tjerë, jenë paqe gjithmonë. Pra ke gjithmonë paqe. Nëse e përdor kohën pra për të evoluar, për të rritur, dhe duhet bësh praktikën e punës individuale, gjë që mësojmë dhe ne tek meditimi LotusOcean, pra duhet bësh anën psikologjike, pra mendore, në mënyrë duhet punosh me atë. Dhe fjala evoloj në shqip, pra evolve, evoloj ka pjesën love brenda. Po ta kthesh ke parasysh ka pjesën love, domethënë është dashuri. Kur ti evolon e do veten. Kur ti nuk evolon, atëre evolim domethënë të merresh me veten, apo jo të kujdesesh për veten, tamam, të kesh kohë, një kohë shumë e shtrenjtë. Dhe atë kjo është, pra ti nuk ti ke i rrethuar, si më thënë, me dashuri etj, ke paqe. It's very, very good. It's very, very nice. We have been talking about many things, and we can talk about many, many things. We just need more time, of course. But this responsibility we have with the program, when somebody learns us to quit in that time, and that time to do something, other things. And I have been thinking. I'm going to ask you one more question. It's because it's the last minutes now to end the program. How? Yes, my battery is finishing as well. Just at this time. Yeah, okay, it's good. I think for the new listeners and the new seers, how the first one? How can we start from now or tomorrow to be in meditation with LotusOcean? Oh, I can answer that too. You have to make a decision to say that I want good for myself. Yeah. I want good for myself. You just have to make that decision first, and if you have it naturally, you do that. If you don't, repeat that. I want good for myself many times, until it sits in your consciousness that you want good for yourself. Then you will be able to take the first step. Then it's taking control of your body and everything like that. You have a human body. You just have this one thing, tool, your attention and your body. Two things you have got. Now you have to take control of these things. And that is most easiest to take control of the body, human body. Okay, so that is the first steps, and that's what is taught in LotusOcean meditation, which Aferdita teaches. So people can first start with just saying that I want good for myself, which is normal. Every being should want good in their future for themselves. There's nothing very hard about this, but it's a very important first step. That I'm a being. I'm not this name or whatever I am. I'm a being, and I want good for myself. That's it. Starting point. Exactly. That's what we start in LotusOcean meditation. Exactly. The pure principles which you have taught us, very kind of you, which is changing a lot of people, and there are so many more that want to come to LotusOcean meditation, Albanian, from India, from everywhere, Austria, from everywhere in the world, actually. And it's very spreading all over the world, LotusOcean meditation, and more are very interested. And these pure principles, which you have revealed in the book, they are just amazing, and only the things that you have taught us in other interviews also, like I'm a being, I want good for myself, I want to evolve, all these pure principles which you have taught us, they have changed people from their inside.
So using properly the voice and using the physical body, it has been just amazing change, and it's real and it's very good. You are very kind to teach us about that, and we are using it, and it's going very, very good. And actually, there are many students now from all over the world. They have written, and they wanted me to say to you, Shiv Narayan, and greeting you, and showing respect also from them also, because they are having a good time. They are evolving in their spirit by using the physical body, which we teach in the beginning of LotusOcean meditation, taking control of the body, trying to center it, and centering the voice, and all these things. So anyone is welcome anyway from all over the world. We do it in English, Norwegian, Albanian, many languages. Very kind of you. So until next time, people can keep practicing and evolving. That's the main thing. They can do the work, practice, and evolve. And we'll meet up again another time. Yes, and we have so many more questions, so we have to do it again. We have this last minutes, and we just time went so fast. I apologize to all listeners from all over the world for my English, because it's not every day I do it interview in English, but I have been doing that with Aferdita today. Works very good. Maybe they have been understanding me, because yes, it's been quite fine. It's been okay. There's no problem. You have done well. Okay. So kind you are. We thank you very, very much for the time you have been with us, and we wish you everything good in your life. How you teach all the students in Aferdita, and we are teaching me and Metters all these things, because it's a learning. It's very good, because it's if I thinking for myself good, I'm gonna thinking about others also good. Yes. Very, very nice. Very nice. Thank you very much. Gratitude. Thank you. Yes, ti sqarojmë pak 5 minuta në shqip, t'ja them shpejt çfarë tham neve? Po. Alushi bëri një pyetje Prashanttit, ato që duan të fillojnë të dinë çfarë është ky meditimi LotusOcean, për çfarë bëhet fjalë apo jo. Prashanti ka dhënë fakt një diçka që neve bëjmë sigurisht më me detale në meditimin LotusOcean, por për njerëzit që nuk e kanë iden fare çfarë është, çfarë duhet bëjmë, gjë e parë që Prashanti na jep këshill është që thonë që çdo njeri me zë duhet i thot vetes dhe duhet ta përsërisi, unë i dua të mirën vetes. Për shembull një nga, dhe fakt kjo është një nga ligjet hyjnore. Domethënë është shumë e mirë ti thuash, dhe është sepse fjalët kanë vibracione, dhe ti kur të flet nga goja, lëshon vibracione dhe ndikon edhe tek vetja, edhe tek tjerët, edhe tek natyra, te çdo gjë që është rreth e përqartë teje. Unë i dua të mirën vetes, përsëriteni me z. Pra jo duke menduar, por duke përsëritur nga goja. Dhe kemi thënë që goja është një dhuratë hyjnore, në fakt, pra e Zotit tek për njerëzit, në mënyrë, ne flasim për ditë apo jo, përdorim zërin, dhe zani zuni, thoshte Petërgje, pra është shumë e rëndësishme që ti themi vetes, për shembull, në këtë rast, unë jam një qenie, pra nuk jam, o mund të kem shumë emra apo jo, kurse qenia jote, shpirti jote që ke brenda, apo jo, nuk ndryshon kurrë. Qoftë dhe më përpara ka qenë, është dhe gjithmonë do të jetë. Pra ti je ajo, dhe apo ai. Pra shpirti yt, si më thën, unë jam një qenie, unë i dua të mirën vetes, unë dua të kem kontroll më tepër për trupin tim. Dhe në këtë mënyrë ti je duke u sjellë në mënyrë natyrale, fakt është një nga gjërat primare. Pra jo ta mendosh thjesht, por ta thuash me z. Njerëzit kanë dy gjëra kryesore, kanë trupin fizik, të cilën e punojmë shumë tek meditimi LotusOcean, dhe kanë dhe vëmendje. Vëmendja është ajo që është mbi mendjen tënde. Vëmendjen. Në këtë mënyrë, aty ku ti e vëmendjen, pra ajo që është mbi mendjen tënde, si qëndërzon trupin, janë gjithë gjërat që ndikojnë tek ty shumë pozitivisht. Hajdeni tek meditimi LotusOcean, dhe ne kemi shumë studenta që përcjellim tani. Apo jo, i përshëndesim shumë. Atëherë shqiptar, kudo që jeni, natën e mirë.